Atëherë, Tomaxhi, sa rëndohen biznese dhe si sheh ti si... Tani, ti sqarojmë ja dy gjëra. Që atë mundësin që të zgjedhin 30% që nuk e kanë tani, e kanë kur bëjnë deklaratën e 24-ës, kështu që nuk ka se si tjetë gati tani 30% që. Në që se referohemi asaj. Por ama, në rastu se biznese do të adinin, do të kishin bërë. Deklarata e 23-shit dorëzohet si pas ligjit vjetër, nuk dorëzohet si pas ligjit të ri. Kështu që nuk ka mundësi aty që të zgjedhësh 30%. Shiko, kështi është formulë dhe normalisht formula mund të edhe përbërësohet. Dispozita transitore, ligji nuk kishte për këtë gjë. Pra për vitin e parë të aplikimit. Nuk kishte një dispozit që të sqaronte si do llogaritet kësti. I vitit parë. Normalisht duhet ishte parashikuar këtë 30% që i supozuar në ato raste kur plotësoheshin kriteret. Nuk është bërë. Doli një akt normativ i cili shumë vonë. Në dhjetor kishte kaluar gjithë viti. Bizneset kanë bërë shpenzime, i kanë marrë dokumentat, si kanë marrë dokumentat. Të detyrueshme nuk kanë qenë, njëri nuk u tha që shiko kujdes, nuk i tha as administratat adimore, as të shoqatat që ngrihen tani për më tepër, shoqata profesionistë. A janë informuar që duhet të deklarojnë shpenzimet? Askush nuk ka qenë i vetëdijshëm dhe i kthjellët se si do funksionoj parapagimi për vitin e parë. Në këto kushte, unë do gjykoja që administrata duhet ta kishe shfrytzuar edhe këtë akt normativ, edhe akti normativ, në fakt, është pak konfuz, thot, parapagimet për vitin e parë, logaritën bazuar në deklaratën e tatimit, në deklaratën në cilin element të deklaratën, se deklarata ka xhiro, ka fitim, ka edhe elementet të tjerë. Tani ku bazohet e kush? Pra, është ligji që është bërë keq? Bazohet e gjiro, bazohet e fitimi, apo ku? Për të leshikue si për ata të cilët nuk ka shumë njohuri financiare, si duhet ta kuptojmë? Për këtë situatë kriuar, normalisht bazohet e fitimi. Është faj ligjit, apo është faj i zbatimit? Dhe me dhe në kë, ligji ka trajtuar një situatë normale, ku vit pas viti vazhdon në njëjta politikë tatimore dhe nuk ka bërë një parashikim të veçantë për vitin një, që duhet ishe trajtuar në detaj edhe në udhëzim. Akti normativ për sëri nuk dha në një letësi në aplikimin e ligjit për vitin e parë, dhe normalisht administrata tatimore ka lexuar ligjin gërm për gërm, bazuar edhe në praktikën e deritanishme, ka marrë fitimin, ka zbatuar normën tatimore dhe ka pjestuar me 9 në DNA-n time që është gabim, nuk është sipas ligjit. Çështja historia e ligjit. Nuk pjestohet me 9, nuk pjestohet me 9. Tatimi prill dhjetor, pjestohet me 12. Për ta thënë, nuk e llogaritë dot për tremujorin e parë, i ku tremujori i parë nuk i morë ato, lëri mos i kërko më prap tremujorin e parë. Kërko 9 mujorin tani sipas ligjit, nëse do të zbatosh ligjin gërm për gërm. Në këto kushte gjykoj që ka ardhur një çik rënd, sepse ne i kemi edukuar kështu këta tatim pagusit. I kemi edukuar që të mos mbajnë dokumenta, i kemi edukuar që të mos paguajnë tatime, i kemi bërë premtime që të vazhdojë gjë në 2029-ën dhe kanë pasur hapësirë ligjore për të shfrytzuar deri dje. Kemi ndërtuar një kulturë të mos pagimit tatimeve. Dhe tani normalisht që këta profesionistë është dhe një gjë, ka një mungesë barazije fiskale këtu, sepse një pjesë paguajnë, pjesa tjetër janë zero. Qofse do vinte barazija, qofse do vinte barazija, o paguin gjithë, o të mos paguin një pjesë, po një pjesë jo. Diskutojmë edhe në lidhje me barazin. Jo, pa këto që prishet me të liqë. Jo, atërë ta sqarojmë në barazin. Tani barazin do të ashofësh në dy skaje. Në njërin skaj ke të punësuarit, ke në mes këta profesionet e lira, ke dhe ca bizneset të tjera trektare. Që përfitojnë zero. Që vazhdojnë me zero. Me zero. Tani, në të tre këto shkall ke pa barazi, që ose do të marim pa barazin. Ke këta bizneset e vogla trektarë që janë më të avantazhuarit, ke profesionistët që kanë barën tatimore në gjykimin tim shumë normale, nuk është e egzageruar. Edhe 6%, edhe 10% nuk është e egzageruar.
Un kam bërë një krahasim, qofse e ke grafikun që të kam dërguar. Po, të lutem regjia, grafikun 5. Dhe aty ke një të punësuar me 100.000 lek në muaj rob, ja, pag, për pak në mundësi regjia. Pag bruto, ke të njëjtin... Ja, të, ja ku kemi ashtë. Grafikun. Atëherë, ke një punësuar me ligjin e ri, me 100.000 lek në muaj, apo 1.200.000 të reja flas, në vit pag bruto, do të paguaj 20.3. Këtu kanë futur dhe sigurimet shoqërore që paguan i punësuari, sepse dhe ato nga xhepi i tij dalin. 20.3%. Një vetë punësuar në 2023-in, apo një biznes i vogël, tregtar, deri në 2029-ën, do të paguaj 0.9%. Këtu janë vetëm sigurimet shoqërore që rëndojnë mbi të. Një vetë punësuar profesion i lirë, duke filluar nga 2024, për të njëjtën të ardhur bruto, do paguaj 6.9. Tani, 20.3 me 6.9 është pa barazi, për sëri. Pra, prap nuk jemi në kushtet e barazis. Po, ndërmjet, a që po diskutojmë, nuk është ndërmjet të punësuari, tani, të vetë punësuari dhe... Po, a i tregtari... Këtu është e dukshme që edhe ata kanë... Atëre, këtu hymë pasaj në çështje sociale. Në çështje sociale, sepse... Ose e vote, po, pa tjetër, ose gjitha bashkë. Edhe elektorale, po, deshe ta quash, pa tjetër që ka. Kështu që te ka i grupi i vetë punësuarve që vazhdojnë gjë në 2009 me zero, duhet kemi parasysh që aktiviteti që ata kryejn, apo të ardhat që ata kryejn, presupozohet që është për të mbajtur familjen gjallë. Shumë prej tyre detyrohen që të bëjnë një gjë të tillë, sepse nuk kanë një mundësi tjetër.